Ne jemi rikthyer për diskutuar pikërisht në lidhje me një nga ato çështje që ka marrë vëmendje shumë të madhe mediatike në rrjetet sociale, në portalet edhe këtu në Shqipëri, që lidhet drejt për drejti me divorcin e famshëm të Johnny Depp me Amber Heard. Vërtet, për këtë do të diskutojmë, nuk do të flisim për thashë theme, nuk do të flasim për showbiz, nuk do të flasim për të fundit e Beatrixit dhe Donaldit. Ato jemi lënë për muajin tjetër, Ariosa, filloi muaj maj, do merremi gjatë të gjerë me thashë theme, po do të flasim sot konkretisht për këtë divorc, i cili ashtu sikur të thash ka marrë një vëmendje shumë të madhe mediatike, performances si organizua. Si fillim, janë dy personazhe të njohur, të cilët janë implikuar në këtë histori, pastaj pas tyre edhe e gjithë bota, ku disa janë bërë me Amber Heard e të tjerë me Johnny Depp. Po për çfarë situatë bëhet fjalë konkretisht dhe çfarë ka ndodhur midis kësaj dyshe, do të na tregojnë edhe të ftuarat tona, të cilat kemi kënaqësi kemi sot në studio, duke nisur me jetën një gazetare e cila prej vitesh merret jo vetëm me shtypje roz, po merret edhe me çështje të tjera. Apo jo jeta. Patjetër, patjetër, mua më pëlqen që të them që mbuloj socialen, kulturën, edhe showbizin. Showbizi më tepër është kënaqësi, është argëtim, është shumë i këndshëm. Kjo mbetet ca sociale, ca showbiz, ca entertainment, patjetër, sepse prek, patjetër, prek edhe tema që janë vërtet delikate, sidomos nëse bën një ballafaqim me shoqërinë shqiptare, janë dy botë të kundërta, shohim një rast specifik të dy personazheve të implikuar, ndërkohë që në Shqipëri nuk bëhet fjalë që të diskutojnë gjërat të tilla, sepse dihet si shkojnë, dihet si shkojnë. Është e vërtet. Jemi dhe me Gjeni Atilarin, e cila na rikthehet përsëri në studion tonë. A kishte marrë malli Gjeni? Edhe vonë kishte marrë malli. Shumë faleminderit që zgjove për ne kaq herë. Po zgjova dhe thash vetëm për ju mund ta bëja këtë zgjidhje. Ne kemi kënaqësi. Ose kur udhëton. Po edhe ajo, por për ju pas sidomos këtu në Tiranë. Kemi shumë kënaqësi të kemi në studio. Besoj Gjen ti që je gjithmonë aktive në rrjetet sociale, duhet ta kesh ndjekur pak situatën. Unë kam ndjekur që në fillim, me zor po e prisja në fakt sepse u lajmërua që do ishte 6 javë dhe unë jam çdo natë në TikTok. Sepse edhe kjo koha, diferenca me disë orareve kur ndodh dhe kam parë dhe live të paktën seancat e javës të kaluar dhe kam qenë shumë involvuar dhe kur më ftuat thashë universiteti shoj që unë kam qenë kaq shumë e përfshirë në këtë debat. Si e koncepton si logjik të zgjedhjen e të bërit publik një gjyq kaq intim? Po mendoj sepse e para humbja e gjyqit në Angli e dëmtoi shumë Johnny Depp, në kuptimin që edhe për dëmen e marketingut. I thot Johnny se ka shok. E kemi kështu, jemi një tani. Ti e Tim Johnny? Ok, ta sjarë në parë se sigurisht Tim Johnny. Ti e Tim Johnny. Jeta? Unë dua të mbetem neutrale, është tepër delikate për të vendosur mendoj. Ti je neutrale se si dihet thua ti asnjëherë se si është e vërteta. Historia fillon shumë vite më parë kur Amber Heard dhe Johnny Depp takohen në një set xhirimi, aty fillojnë të njihen me njëri tjetrin, bien në dashuri dhe pastaj nuk kalon asnjë vit kur dalin thashëthemet e para se Johnny Depp kishte, le të themi, shfaqur një sjellje agresive. Kishte dhunuar Amber Heard fizikisht, kështu është aluduar. Në fakt historia ka qenë e tillë që teksa ne jemi duke parë pikërisht këto gjyqe dhe këto deklarata të dhëna nga Johnny, pasi duhet të thënë që javës që shkoi ka qenë pikërisht Johnny Depp që ka qenë në stand dhe po fliste, po thoshte pikërisht të vërtetat e tij, ashtu siç u quajtën edhe në mas, në publik. Domethënë pyetje pas pyetje, ai për herë të parë është deklaruar që ka thënë të vërtetën e tij të gjithë historisë. Dhe bëhet fjalë për një marrëdhënie me çka mund të dëgjojmë tepër toksike mes dy personave që janë dashur në mënyrë pasionante në fillim. Pasi Johnny Depp në atë kohë kur ka njohur Amber Heard, janë njohur të eksagjironi një film, por të dy kanë qenë të implikuar në marrëdhëniet respektive, ku Johnny Depp ka qenë me Vanessa Paradise, me modelen 14 vjet, prej shumë vite shpikërisht, në kohë që edhe Amber Heard kishte historinë e saj të dashurisë. Dhe përpasoj konkluduan, do të thonë, Johnny Depp u divorcua, kjo unë divorcua, unë da, nuk e dija ishte e martuar, edhe përpasoj krijuan një histori të tyre. Dhe kaluan disa kohë, një vit e gjysë diçka dhe u fejuan më pas për pasoj, u martuan dhe pas martesës, një vit pas martesës ka ndodhur pikërisht ato që thueshin thashëthemet e para për dhunë fizike, për abuzime me njëri tjetrin, por duhet thënë që kanë bërë dhe një tepër abuzive dhe të shturur. Pra, dy personazhe të cilët ishin vazhdimisht në efektin e drogës, alkoolit, pilsave, substanca. Vazhdimisht, pra madje thuhet që unë në për këto gjyqet e kam ndjekur. Në dasmën e tyre, kam përshmirë se dhe ti e din, që në dasmën e tyre është shumë interesante, kanë shkuar në ishullin e Johnit në Bahamas. Po, sepse i posedon një ishull. Dhe në agendën e dasmës se çfarë do të bëhej, pra do të bëjmë ceremoninë, do presim tortën, e të tjerë, e të tjerë, ishte edhe do kërcejmë edhe do pim drogë. Tekstualisht është shkruar në këtë formë.
Pra, do bashkë me të ftuarit apo vetëm ata dy? Bashkë me të ftuarit. Kush ka qenë? Kush ka qenë? Ishte në agjendë. Si ke parë që nga fillimi gjeni lidhjen e këtyre dy personazheve? Sigurisht Johnny Depp gëzonte një popularitet shumë më të madh se Amber Heard. Në fakt, unë nuk kam qenë fan se Johnny-t përpara, domethënë nuk kam qenë nga ato njerëz që ndiqja Piratët e Karaibeve me shumë këshëri, nuk kam qenë ndër ata. Jam involuar te The Room Diary, që ka qenë dhe filmi i parë që kanë bërë ata së bashku, më ka pëlqyer aktrimi të dyve. Edhe njerëzit kur, siç më pyetë ti pozicionin e kujt mban në këtë rast, më pyesin shpesh edhe për shkak të qasjes time feministe, se pse ky qëndrim pro Johnny, ndërkohë që feminizmi duhet të na implikonte automatikisht që ne do të qëndronim kra Amber Heard vetëm sepse është grua. Në fakt, unë e kam parë gjithmonë se shumë toksike, po të ndishtë gjatë gjyshit, uftuar që të dëshmonte edhe terapistja e çiftet. Edhe ajo, pavarësisht se luduan media që mbajti një pozicion pro Johnny, ajo dha një qëndrim shumë neutral dhe u shpreh që ata të dy ishin toksik për njëri tjetrin, duke konstatuar në fakt që ishte Amber ajo që i nxiste situatat toksike, debatet dhe që çonin në dhunë më pas. Por kjo nuk e bën më pak fajtor Johnny për këtë pjesë. Domethënë ata kanë qenë një çift toksik që në nisja. Amber Heard ka qenë më pak e famshme se Johnny, ka një grup njerëz që aludojnë në rrjet që e gjitha ka qenë një nxitje e saj për të bërë më e famshme, për të pasur më tepër buj. Nuk këtë nuk mund ta themi kurse si, nuk besoj se do jemi kur 100% të sigurt që mund ta themi që ajo e ka dashur vetëm për famë. Se nuk mund të... Po dhe nuk mund të eqim 100% këtë lloj aludimi. Jo, jo, nuk e eqim dot. Kur një vajzë është më pak e famshme se aktori Johnny Depp dhe qista, thot italiani, është pjesë normale të faktit që të tjetë e dashuruar edhe me personajin, jo vetëm me personin. Në botën perëndimore, mendoj unë, të bësh të tilla rreziqe është... është vërtet e frikshme. Domethënë nuk besoj se një person vërtet mund të thoshte të hidhte aludime të tilla për Johnny Depp specifikisht, vetëm për fam. Nuk besoj se është ai që vogël çështja. Jo, kisha në koncepti që mund të jetë lidhur edhe me figurën, jo vetëm me atë, jo vetëm me djalin Johnny Depp, por edhe me justifikuar, sepse ai ka qenë një figurë e cila ka më shumë se sa 30 vjet në treg dhe ka filmat që të gjitha janë bërë, janë të sukseshëm. Sigur të lidhem unë nesër me Dua Lipën, do thonë apo se është lidhur se është Dua Lipa. Po edhe se është Dua Lipa. E keni vënë që ka një gjë me Dua Lipën? Kemi vënë kemi ja 3 vjet që e dëgjojmë të Dua Lipën sikur e kemi të shtëpisë. Gjithsesi, historia pason, Amber Heard akuzohet për disa tradhti, akuzohet për tradhti me Elon Musk, akuzohet për tradhti me James Franco. Ka fakte të cilat, shiko fakta, ato nuk është që u puthën aty, ato thjesht ndjenin me njëri tjetrin ashen. Por janë duke ka dhe mesazhe, ka dhe mesazhe. Ka mesazhe nga ana Johnny Depp vazhdimisht. Një sekond, një sekond. Tani vajza me qenë se jemi këtu dhe po bëjmë gjyqin edhe ne. Nëse partneri juaj, shoku juaj, dashuri juaj, buri juaj kapet në një hotel me një vajzë tjetër në skena. Në shpinë po. Ishte edhe në hotel, edhe në hotel, edhe në hotel. Kapet në një hotel, në ashensor, duke patur skena, le të themi, intime, jo seksuale, po le të themi konfidenciale. Në një hotel që ju se dini që gruaja, partneri në këtë rast, ishte aty. Qa do lidoj e ti? Që kishin shkuar për kërë qa? Ka gjyqë, mua më shikonit të edicion informativ. Kur e keni edicion, aty do të shënda. A, ti feministja? Tila nga kronikat? Roz, roz, roz. Aty do jemi. Krim pasione. Por, gjithsesi, po, jeta? Ju kërkojnë dje se doja pak të bëja pak të timeline-in e ngjarjeve. Domethënë, divorcohen për shkak se ishin toksik për njëri tjetrin, por pasi divorcohen vendose që në settlement in agreement, si thuhet në shqip, në marrëveshjen. Në marrëveshje në ndjes publike. Në marrëveshje pas gjyqit për divorcin, si thuhet marrëveshje në shqip. Vendoset që të dy personazhet nuk duhet të flisin publikisht për njëri tjetrin dhe këtu ka nisur gjithçka, sepse ata u divorcuan, vazhduan normalisht me të gjitha pikat e përmbushura nga të dy anët dhe në momentin që Amber Heard bën një artikull për Washington Post. Po, në Washington Post. Për duke i quajtur veten, unë kam qenë viktimë e dhunës... Jam një grua e cila përfaqësoi... Domestic violence, pra dhunës të familje. Pa e përmëndur Johnny, no? Pa e përmëndur Johnny, por u aludua që ishte Johnny dhe pa tjetër. Po të repse një vajzë inteligente, cila është një aktore famshme, ishë bashkëshortja, një aktori shumë të famshëm, me besoj kushtet mira ekonomike, se nuk besoj se ishte të buka. Pse duhet të dalit të bëj një deklaratë të tillë nëse nuk do një benefit, nuk është një person se di se çfarë ndodh në showbiz, exposure, është përfaqe. Po, unë besoj se vërtet ka ndodhur të gjitha gjërat që ka ndodhur dhe ka qenë e dy anshme. Nuk... Fakt, ajo e justifikoj këtë artikullin që bërën në Washington Post, dhe që ma kanë kërkuar avokatët, që unë të bëja një dalje të tjilë, dhe në fakt, i gjithë kjo gjyshi që ne po shojmë tani, nuk është gjyshi i divorcit të tyra, i kam baruar me ko.
është gjyshi që bëhet pikërisht për atë artikull. Johnny e ka hedhur Amberin në gjysh, pas gjyshit që ai humbi në Angli për artikullin që u bën media nga Daily, më duket ose The Sun, bëri një artikull për Johnny, ai e humbi atë gjysh dhe ai erdhi në Virginia tani më, e hodhi në gjysh Amber pikërisht për atë artikull, duke aluduar që pavarësisht aty nuk është cekur emri im si Johnny Depp, artikulli është pikërisht për atë dhe e defamation, pra e për shpifje, e shpif për figurën e tij. Dhe duhet cekur fakti që Johnny Depp ka humbur shumë kontrata të rëndësishme në karrierën e tij, si ajo që kishte me Fantastic Beasts, vetëm për shkak të kësaj marrëdhënie të agravuar. Mos harojmë edhe Disney është të tërhequr nga bashkëpunimet me Johnny Depp, që Diori është e vetmja që i qëndroi në krah. Është e vetmja kompani e madhe korporate e cila i qëndroi në krah përgjatë gjithë kësaj rrugtime dhe ka një nga ato përgjimet le të quajmë, regjistrimet që Johnny posedon dhe e ka shfaqur aty në gjyq, që Amber pikërisht e përdor këtë dhe i thot si ata të Diore që janë kaq të rëndësishëm të vazhdojnë dhe të mbajnë të... Se si që shikon edhe këta kanë halë si neve, si që shajmë neve, shajmë edhe këta. Amber Heard e Johnny Depp. Si u bë bota nga me Amber Heard, sepse në fillim kur dolën aludime të tilla, të gjithë ishin pro Amber Heard. Si kaloi bota në Justice for Johnny Depp? Ai u shfaq, ai e tha me fjalët e tij që është një viktimë e dhunës në familje. Dhe njerëzit uroi unë tjetë për këtë arsye, hapën sy që edhe një burrë, në fakt, mund të shprehë ndjenjat, emocionet, dhe ta pranojnë publikisht të gjën, duke u bazuar në fakte. Johnny, të paktën, mendoj që bota ktheu anë, pikërisht për faktën se faktet që kishte Amber nuk është se ishin të bindse, le të themi, ndërsa ato që Johnny po paraqet, janë përgjime, janë foto, janë dëshmi të ndryshme që ai ka paraqitur gjatë gjyqit. Amber vetëm e pam me shenja të mundshme dhune, dhe patëm një fjalim të saj. Që ka patur akuza nga Johnny Depp që ka thënë ka marrë miqtë ta në telefon, ka bërtitur se ka nevoj për ndihmë sepse po dhunohet, ndërkohë që tha pranë saj nuk ishte asnjë njerëj. Pra ka edhe aludime të tilla, të cilat janë të frikshme dhe bëjnë të... Mund të ketë edhe të meta mendore, ose tani realisht mund të ketë edhe çrregullime. Pra sa provokon. Diskutohet që Amber Heard është një person narcist, ka këto çrregullime të behavioral issues, në kuptim me problemet e shëndetit mendor, le ta themi, edhe për shkak të regjistrimeve. Po ti dëgjone se shumica e njerëzve i shikojnë ato vetëm këtë rastin e tyre vetëm si një çështje themnaje e madhe që po lëviz dhe ka ngritur gjithë botën. Po duhet na shërbej edhe për të parë dhe për të projektuar neve gjithë problematikat që shikojmë të marrëdhëniet tona që ndërtojmë. Ne toksicitetin shpeshherë e justifikojmë si dashuri, dhe po të vini re telefonatat e saj me Johnin, pasi kishte pasur akte dhune, janë të tilla që justifikonin dhunën, jo, unë nuk kam dashur ta bëj këtë gjën, dhe duhet të na shërbejë gjithë kjo situata dhe ky informacion që neve mbledhim nga ky gjyq për ta projektuar mbas në jetën tonë përditshme. Nga ana tjetër, Winona Ryder edhe po ashtu Vanessa Paradise dalin në favor të Johnny Depp duke thënë që në gjithë ato vite marrëdhënie që kanë patur, Vanessa 14, Winona nuk e di se sa, po dihet që është një nga dashuritë më të mëdha të Johnny Depp. Ne ka tatuazh. Edhe tatuazhi i transformuar pak a shumë. Kanë thënë që nuk ka patur asnjë lloj akt dhune nga ana e aktorit. Po, edhe kjo bën të kuptosh diçka që janë dy personazhe të cilët nuk kanë nuk mund të bashkëveprojnë, të bashkëjetojnë dhe të krijojnë një marrëdhënie dhe një jetë. Po, e kanë shtyrë njëri tjetrin në ekstrem duke marrë parasysh edhe ndikimin e drograve dhe të alkoolit të tepër që ata kanë pasur vazhdimisht në jetën e tyre të përditshme, sepse ajo tashmë është fakt, është konkrete. Por unë mendoj që Amber Heard ndoshta ka përdorur pak edhe lëvizjen Me Too në favor të saj, duke menduar që hëse do ta mbylli një sy për mua, duke qënë se unë jam vajzë dhe jam grua, dhe më thënë ka përdorë pikërisht televizje feministe, të cilat nuk kam se të kesh përdorë në këtë formë. Ato janë, është gjëja më e mrekullueshme që tashmë, ne jetojmë në vitin 2022, dhe femrat mund të shkojnë në gjyq dhe të hedhin në gjyq personin që i dhunon fizikisht ose verbalisht ose dhe kanë të drejtat e tyre dhe mund të bërtasin të drejtat e tyre. Edhe meshkujt mund të shkojnë dhe denoncojnë partnerën e tyre. Unë mendoj që Johnny Depp, duke qenë një aktor i mrekullueshëm, duke qenë një personazh shumë i dashur në publik, përpasoi njerëzit kanë dyshuar për herë të parë, pasi ka shumë raste ku gratë dhe vajzat kanë hedhur në gjyq partnerin e tyre duke falsifikuar, ose duke, dhe më thënë, duke i hedhur jo në të drejtë. Edhe përpasoj meshkujt janë dënuar, kur ata nuk kanë qënë vërtet dënuesit. Dhe në rastin e Johnny Depp duke marrë parasysh, dua të qartësoj që kjo nuk është në të gjitha rastet, por ka ndodhur në shumë pak raste.
duke marrë parasysh që bëhet fjalë për Johnny Depp, një aktor që vërtet njerëzit e duan jashtëzakonisht shumë, kanë filluar dhe kanë ndryshuar dhe kanë parë faktet. Dhe vërtet është që në të shumta të rasteve, si për shembull rasti i kompanisë Milani, që doli që Amber Heard thot që ai mua më dhunonte, përpasoi unë përdorja pikërisht këtë paletë produkti, po këtë produkt dhe mbuloja shenjat. Dhe çfarë ndodhi pastaj me paletën se pashë që ishte Milani bër... doli dhe tha që kjo paletë nuk ishte dalë në 2018, nuk ishte lënshuar në treg, po. Do të thotë ishte gënjeshtër e Amber Heard. Amber ka thënë që në 2016 ka përdorur atë produkt, produkti ka dalë në 2017, përpasoi nuk ishte si të përdorur. U ilustrua në gjyq nuk u përmend kompania që lë vend para lodim, pra është një Paul, kjo është një hapësirë që lë vend për aludime, u tregua një produkt dhe avokatja e Amber e bëri këtë, dhe ky produkt mund t'i treguar edhe si shëmbull ilustrus, jo domosdoshmërisht ka qenë ajo. Megjithatë kompania për ta larë veten, le të themi, nga situata, çfarë rrezikohet në këtë gjyq, nga të dyja palët? Domethënë, cila është arritja, le të themi, cili është fitimi që mund të kenë, nëse kalojmë 100% nga ana e vajzës ose 100% nga ana e djalit? Çfarë përfitime kanë? Dhe nëse unë po kam parë edhe shumë video se kam përshpejtuar unë edhe Jenny bëjmë të njëjtën gjë tani këto ditët e fundit të darkave duke ngrënë bukë, shohim vetëm video për Johnny Depp, është hashtag. Shohim vetëm video të tilla. Unë kam parë disa video të cilat shpjegojnë edhe sjelljen e Amberit edhe Johnnit në gjyq nga këta specialistë të gjuhës trupit. Që Johnny ishte shumë i shpenguar, fliste me humor, ndërkohë që ajo ishte gjithkohës e ngarkuar negativisht. Por një gjë tjetër që dëgjova në këto video ishte që Johnny kishte një tendencë që vazhdimisht të komunikonte me sa më shumë detaje dhe të merrte kohën e tij, duke marrë parasysh që është edhe një individ introvert, sipas pikërisht i specialistit që unë dëgjova, merrte kohën e tij në mënyrë sepse ai nuk ka për qëllim që të fitojë gjyqin. Ai dëshiron të vërtetën e tij. Dëshiron që të lajë emrin e tij, pasi prej shumë vitesh, po thuhet që po thuhen fjalë shumë të serial, po. Dhe kjo që ai, ky është vetëm qëllimi i tij dhe kjo është vetëm gjë që mendoj unë personalisht, që ai dëshiron të fitojë. Thjesht të lajë emrin e tij. Nga ana tjetër kemi shumë maramonce financiare që mund të jenë benefitet të dyja palëve dhe këto nuk duhen neglizhuar, pavarësisht se edhe unë mendoj gjithashtu që Johnny e ka ndërmarrë këtë nisëm për të larë figurën e tij dhe për të paraqitur para publikut. Nuk duhet të injorojmë edhe një gjë që Johnny po e shijon shumë pjesën e gjyqit deri tani më, po çikon sjelljen e tij pas seancës, përfundimit apo ardhes aty, ai komunikon gjatë gjithë kohës me fansat, gjatë kohës që është në gjyq, ai merr kohën, po. Unë mendoj që është një formë strategjie, po ai e sugjeruar apo organike? Më tepër organike, sepse ka qenë gjithë të kohë nën presionin e shpifeve të ndryshme që u bën, dhe tani ai është aktor shumë më mirë, kështu që është po ta vini re ditën e ardhshme. Çfarë bën? Po, ishte një moment që ngjante se po aktronte. Ai po kënaqej me faktin që po e vinte avokatin, avokati i bënte sërish të njëjtën pyetje se ajo është puna vet, dhe ai sërish bënte shaka të ndryshme dhe u bë një personazh në atë moment. Dhe shumica e njerëzve e thon atë shprehjen e pro Johnet, janë në rrjet duke krijuar këtë lëvizjen që me zë përpresin ditën që Johnet përfundoi gjyqin, ta fitoi gjyqin dhe ti thot Amber Heard. Tani a priori Johnny më lejo vetëm këtë pyetje, Jola, ndjes. Nëse Johnny fiton gjyqin dhe del që nuk është dhunues si serial që është përshkruar. Po nga ana tjetër ai ka pranuar disa ama të vërteta të hidhura që ka bërë kundrejt partnerës së tij. Domethënë, ka abuzuar në thonjza, dhe pse ndoshta mund të ishte e vetëdijshme ajo me sende të ndryshme seksualisht me të, domethënë, kanë pasur akte dhune seksuale, domethënë. Ai thënë që nuk e ka prekur kur me dorë për të abuzuar me të në formën e dhunës, ama ka pasur abuzim seksual nga të dyja palët, dhe nga Amberi ka pasur një lloj abuzimi tjetër. Pra ka qenë një sjellje seksuale ekstreme, le të themi. Po edhe kjo ama për të gjykuar është mua më lap si për ta gjykuar. Pikërisht kjo është edhe arsyeja pse nuk mundesh që në këtë histori të bësh njërin fajtor dhe tjetrin të palar. Janë dy personazhe, të dy janë fajtor, të dy kanë qenë dhunues. Çdo të thotë nëse partneri dhunon seksualisht partneren dhe ajo të nesmen e dhunon seksualisht partnerin, nuk do të thotë që këta të dy s'kan kryer një vepër penale. Ose cili ka dhunuar në këtë rast? Kanë qenë dy njerëz toksik që kanë ndërtuar një mjedis toksik që ka sjell vepra toksike që definitivisht kanë qenë edhe akte
Sa janë gjasa si pas mendimin të nxeni që të fitoj Johnny Depp këtë gjyqë? Janë shumë të larta, ashtu si që a i ka pasur këtë marrëdhënien shumë të ngushtë me fansat se fundme, mendoj që dhe kjo po ushtron një farë presioni mbi të gjithë grupin e juris, do janë 7 veta në juri dhe mendoj që ka edhe një lloj. A nuk janë ata njerëzit më me fat në botë? Në fakt jo. Unë arritej një moment që isha shumë e të mbushur me të gjithë gjën që po ndodhja dhe mendoj që është kaq toksike sa dashur pa dashur ta përçon atë toksiciteten dhe ti fillon të analizon çdo gjë të ndryshme dhe të vogël që shikon atë përditshmën tënde dhe thua që mendon që çdo gjë e vogël do të çojë aty. Është domethënë është një katarsis emocional shumë i tmerrshëm. Po, kam përshtypjet gjyqtarëve pas disa video që thuajse kishin nxjerr nga salla e gjyqit Amber Heard për shkak të cilëve, janë video të saj të ngushtë. Shoqen e saj të ngushtë. Pra, duket sikur po abuzohet pak edhe nga media me duke luajtur me fjalët vetëm që të përfitojnë ta kënaqen. Është një gjyq shumë në aspektin ligjor është një gjyq shumë i mirëmbajtur. Nuk lejohet prania e telefonave në sallën e gjyqit dhe shoqja Amber u nxjerr jashtë pikërisht për këtë arsye. Se ishte duke komunikuar edhe tweeting dhe pati një ndërhyrje të saj, ndërkohë që nuk u pranua dëshmia e shoqes së Johnny Depp, pikërisht sepse ajo e kishte ndjekur gjyqin dhe dëshmitarët nuk duhet ta ndjekin. Pra le të themi që ka qëndruar sipas kornizave, ka pasur. Pavarësisht se ka një aludim në rrjet që thonë që gjyqtari është goxha pro Johnny Depp. Dhe vjet re, domthonë ka disa seanca siç ka aludime gjithandej. Sepse ka disa momente që ai e ndërpret avokaten e Amber Heard. Nuk e lejon etj. Po, jeta kush fiton nga ky gjyq? A priori se si shkon? Ose kemi një, sipas teje, kemi një përfitim nga ky gjyq? Një përfitim shumë të madhe kemi dhe ndoshta edhe si shoqëri shqiptare ndonë se ne nuk i bëjmë këto lidhjet, flasim për një botë perëndimore, janë totalisht shumë ndryshe nga çfarë jetojmë ne këtu në përditshmërinë tonë, por një gjë është e sigurt. Shëndeti mendor është shumë i rëndësishëm. Dhe shumë e rëndësishme që ta njohim mirë personin para se të krijojmë një familje me të apo të lidhim jetën me të. Pasi mund të shkojmë në situata të tilla, ashtu si që ka treguar historia në shumë raste. Të vijmë edhe të vetëdijshëm nëse ndodhin situata të tilla, të largohemi ose denoncojmë. Të largohemi dhe denoncojmë shumë vërtet. Me këtë mesazh do ta mbyllim edhe këtë pjesë të programit, duke falendëruar shumë jetën edhe Xhenin që ishin me ne dhe do shohim në ditën e vim se si do të shkojë ky gjyq, ndoshta do ju kemi përsëri në program për këtë çështje. Faleminderit shumë. Ndoshta ishte për ju, nëse vini ju, se ne ju duam. Po, vim, do zgjohemi, do vim. Duhet ta mandoj.